apo cilësh pretendimi në atë grumbullim edhe në atë egzaltim që e pam në sallin lidhëtori Dugovit. Halili le ta kop gajretin se edhe kupën edhe kampionatin. Jo shumë konkurrent. Keq e kia, keq që ti veç ti edhe mos u bosh në guca keq i mëjë. Zoti Dugolli. Halili nuk ka konkurrencë. Ai se ka drejtën debatosh se nuk ka. Ke drejt me Çermër, ke drejt. Jo, po jo, s'kam shiko, nuk jam. Ke drejt. Po nuk jam. Edhe prandaj kot mbien qoftë. Jo, pas po. A di, a ti monedat ma ligë sa që është, nuk i japi kush i fitohet zbjetë. Si në shënimi e prevendimit? Mu më intereson Kosova dhe institucionet e sojtë demokratike. E prallaxhit si ju nuk më intereson. Se prallaxhit? A beson që ka javë tonë, na që s'menoj që ekzistoni. Hit, absolutit. Ti s'ku ke pro kësa dhe s'pëj e përgjë? Hit, s'ku me tu që të kohet e fundit, ku me tu japë. Jeli javë dhe të kashet pak në përgjë. Unë mene që, po, zgjedhet lokale, dihet afati i tyre i rregullt kohor që mbahen, domethënë mbështetjen. Po të parakoshme që u paralajmëruan me PDK-n, por ato nuk ndodhen për shkak se opozita po i peshtin, a? Iku opozita. Ajo opozita që bëi. Iku opozita, nuk gjithë opozita apo një pjesë opozite. Tashi, por një gjë ka ndodhur, domethënë tash tu tjet, domethënë deri në afatin e fundit, domethënë kohor që duhet shpallën zgjedhjet e rregullta, unë mendoj që opozita është rehat me qeverinë tonë dhe është mirë, lajmi mirë është. Prandaj ne do të shkojmë deri në fund të mandatit dhe do t'i kryjmë edhe shumë punë të cilat kanë filluar. Po, patjetër. Çka është ka Albin Kurtin me ngo më ju dhos në qetë. Jo, dëgjoj, Albin Kurti si as. Çka? Jo, jo si ka rrosë. Po, dëgjoj. Po, çka është ky? Pse po ma bën mua me lojë? Albin Kurti, ju do të më të di duhet. Jo, jo. Albin Kurti vetëm është tregu një lider i guximshëm, i cili mos më dhon bani vet zgjidhje, po më qun zgjidhje. Apo jo, jo, i cili ju përgjigj zëra të vazhdueshme. Jo, zgjidhje don populli i Kosovës të zgjidhje, jo zgjidhje. Ju keni më qun deri në fund. Të cilët populli ka votuar deri në fund. Jo më shku me lyp shpëtim, mu ka për kokë. Dgjoj. Ju përgjigj, i mbytur i kopet për kokë. Ju përgjigj arsyeshëm zëra. Tirës opozitare, shkon zëra, po më shku zgjidhje. Opozita ka kërkuar mocion mos besimi. Falni. Jo, po, po do të. Po të ke ajo. Po përse përshlunin e u likështu, edhe o një likështim, momentalje të i kalojnë. Ja përshemë, përzotin Cona i kjo nuk është likështim. Po likështim, mor. Ja, shemë, ja, ja, ka këtë tregu guzim. Guzim shumë, guzim politik. Ju në atë argument me për mutatë të me juve. E vetë. Po duke u për të shojë, për të shojë. Edhe Albini atë u ta. Po ka dalë që u talë me Albini u talë me juve. Pre, se është guzim politik? Edhe duke u talë. Se është guzim politik? Ma do shimë. Guzim politik për shkak se i ka qëndru diçka e që gjithmonë i ka kërku prapa. Po. A ka thonë në dumë zgjedhe, njejt sikur, a këja sikur dhe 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 Lili ka tregu guzim edhe për mu ka qenj një farsheje që ata pun të mirë i kanë sondazhe për dalim për këtyne tjerëve. Shumë mirë. Për smuzit nga shumë, për këtë sondazhe. Po nëjse dhe na, po bojmë analiza, për zit është e ajo është dhe parënsishtë. Po, adin që kam bëni për shtypje. Që kam bëni për shtypje tashti, për shemblë në këto. Unë e kam për shtypjen që Albin Kurti dhe shumica e vetë vendosjes hala i besojnë ati pamfletit 2016-ës, ku Albin Kurti e ka shpërndat militante vetë të menu që kë popull është analfabet funksional 40%. Besoni që nuk është. Nuk është. Edhe në zgjedhjet e ardhshme kam u pa. Albin Kurtit i kanë besu, vetëvendosjes i kanë besu. Ja kanë dhënë besimin, a e ka keq përdorë. Po, derin maksimum, ka korrupsion, ka nepotizm, ka gjithçka. Shqyqër që neve po na i marrin temat e verjot, muabetet tjera, se e kishëm ba qysh është të gazu kjo qeveri me këto temat tjera. Po njerëzit peshohin, njerëzit janë të e pa në gjotë se fletë me njerëz në për qytet. Që pëthu në kone kurtit ma shumë korupcion se në qeverit e galuar?
Po këta i kanë fitu qeverin, i kanë fitu zgjedhje të i mashtru poplin që na pëmujmë korupcion në nepotizmin. A ju kujtohet ajo video e Kurtit, Donikës dhe Vjosës, jo, janë kushëret, janë përdarsme. E kanë mush kushëret e halla e teze institucionet. Ja, i kanë mush. Plët është, harroj ato që ka u konë për para. Kështu që, nëse menojnë që i fitojnë ma 50%, harroj atë punë. Për shkak se edhe populata është... Unë menej që ma shonë... Aso, po, që ka përdu me pa, veç pe përfundoj, këtër këto zgjedhje me sigurisht që kanë me konë... Më shumë se 50%, ndigjom, shënën e këto... Po, kjo mbetet e shënuar në analet e YouTube-it, edhe të Levizia vetëvendosje, kur do që të mohen zgjedhjet? Në janar apo në shkurt? Kur është lajmë për YouTube aty? Më shumë se 50%. Vetëvendosja do t'i fitën më shumë se 50%. Pra, rezultati i 14 shkurtit 2021 si do të mbetet në anale të historisë si një sukses, po do të kalojmë këtë sukses. Harrone, a dini ku është problemi? Që kur jenë për shtetë, kur jenë për shtetë, zoti Dugolli, nuk shef penaltit fort, që shtu ka e kanë hangër dhe ato parti tjera. Jo, si jeni të po. Jo, ne jemi të po shumë. Jo, nuk jeni të po. Po, po, interesant të bekushtë të zhjithë, të rezultati Kosovës më interesant. Si të duk para në emrimi i Kurtit aty në... Por, po, du... Me hajgare është, me hajgare nuk merë. Po, du, po, du, diçka se bita... A jë din që... A më më shkikane që ka në qëtën demokratik zhjithët... Është e shkru, po ju ndërvinë edhe të tjerëve, jo, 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 jo,